Amendamente të paraqitura nga qeveria për ndryshimet në kodin rrugor janë kritikuar ashpër thuajse në çdo nen nga deputetët e mazhorancës në Komisionin e Ligjeve. Ajo çka ka hasur në kundërshtin e fortë të deputetëve, ka qenë rritja e tarifave të gjobave për qytetarët që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, si dhe mos përcaktimi i saktë i çmimit të saj, duke ia lënë policisë ta vendos. Deputetët kanë argumentuar se kjo do të shtonte abuzivizmin. Të më heqësh ti mua patentën. 9 muaj, të megjës bukën e fëmijëve, me atë mbaj për shumë familje, apo 1 vit, apo 6 muaj, mua më duket jo normalit të zërta. Jo rritje të gjobave. Shpesh ata që quen polis trafikut në rrugët kombëtare, kthej në gjobave vendës klasik. Duhet matesh mirë kur flet apo ti kthesh përgjigje këtyre njerëzve që shpesh janë polis të rregullt, po ka dhe kafkafolës. Pse duhet vario gjoba nga 200, 400 ose nga 100 në 300? Kjo do thotë të ngresh sistemin korruptiv. Pse duhet ta lëmë në dorë të një punonjës i policisë, zakonisht është të marrë arsimin e mesëm ai që është në rrugë, për ta çmuar që është ka kaluar semaforin e kuq apo ka qenë portokalli. Një tjetër pikë që është kritikuar ka qenë ajo e rritjes së moshës së personave që kërkojnë të marrin leje drejtimi. O do vëm sankcion që nuk ka të drejtë asnjëri të drejtojë mjete me motor mbas 65 vjeçës ose dhe vëm që s'do drejtoj dhe vëm teme që, po shiko, se dhe në 70 vjeç, në qofë se gjen një mjek që jep një raport, ti thot që ti ke mundësi dhe aftësi të drejtosh, mund të drejtosh, mua kjo nuk më duhet. Por edhe puna e policisë në rrugë nuk i ka shpëtuar kritikave, pasi sipas deputetëve të majtë po vendosen gjoba pa kriterë. Të tregoj një dy gjoba këtu, se mi kanë sjell ta ekspertët, janë skandaloze. Okay, se keni vënë ju tash, përveç atij policë trafiku, keni vënë atë shqiponjës ju, keni vënë ca të tjerë, dalin rrugë ata vetëm vënë nga një gjop, pam. Se çfarë bëhet në këtë gjë? I keni bërë shqiponjë gjopat fare. Pa kënaqësi e ligjvënësve, përprek ligjin është faqur edhe nga mënyra se si është shkruar, duke i konsideruar disa nene si skandale teknike, apo edhe terminologjia e përdorur, sipas tyre është diskriminuese në disa raste. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafa edhe me punën e ekspertëve, u duke pa kënaqur duke lajmëruar se do të thërriten në seancë dy ministrat, ai i brendshëm dhe ai i transporteve. Në kodin rrugor parashikohen një sër ndryshimesh, si për shembull do të jetë detyrueshme që për fëmijët deri në 12 vjeç, prindrit të përdorin ndonjëse në posaçme, në të kundër gjobat variojnë nga 5.000 deri në 15.000 lek. Në ligjin e ri ndryshon edhe masa administrative e vendosjes së gjobave, kryesisht për mbrojtjen e infrastrukturës rrugore nga dëmtimet dhe vjedhjet.